Perëndinë e madh që nga fundi I botës Australia ju përshëndes gjithë me një fjalë të madhe shqiptare të ngjatje të gjithëve. Falënderoj këtu zotrin Zef Mirdita, e përshëndes dhe djalin e ri atje dhe gjithashtu e përshëndes zotri Zef Jubanin, Simon Jubanin, një pishtar dhe më thënë një martir të për fe edhe adhe apo për dijes e patri që dhëmonë për zotë edhe për adhe edhe njërë një të shirë. Emri. Emrin e kam Naim Flamuri dhe tu flas në emrin tim dhe vëllau tim Flamuri. Ne kemi jemi shkruesit e librit e përjetshëm në Shqipëri. Se çdo gjë shkon dhe vjen, por Shqipëria me gjithmonë. Tani në çështjen e gjuhës latine apo gjuhës greke, ju duheni të dini mirë se gjaku I Shqipes jeni, ne vim nga Pelasgit e vjetër. Këto studim janë bërë jo vetëm nga Çem Çabej, por nga studiosit më të njohur Holger Pedersen, danezi, Norbert Jokl dhe studiusi për mendimin tim më I madh që është zotri Johan George von Hahn në studime shqiptare në vitin 1854 duke thënë në faqen 215 ai thot shumë bukur, shumë thjesht pra para 150 vjetëve thot bukur që mema e latinishtës dhe greqishtës I Shqipja mitologjia e vjetër greke, nuk ishtë mitologi greke, por ishtë Shqipe, se gjua Shqipe e zbërthen mitologi greke. Me qovë se... Në qovë se Zeusi, në gjua Shqipe, Zeu, Zani, ora e maleve të malësis, ishtë ora e malësis Zani, Zeu, Zana e maleve, Zoti ishtë gjua Shqipe, Zot. Në greqish nuk dhe me thamë kur gja. Në qovë se deti jon, ishtë deti jon, nuk ishtë Itelas e Dekomas, në gjuhën greke, Afrodita, që ishtë mbretëresha, dhe më dhe përëndesha e dashuris, ishtë Afrodita, dita Shqip ishtë dit, kurse Afro ishtë aju yli që afrohet nga ditë, ta një të shkojmë, mos të ikim nga tema. Pra, me te I në studime shqiptare, faqa 215, a I thot pra, e pirotët, si pas dhe më dhe arkeologjisë, etnografisë të shkencëve të tjera të kohesti, a I nadel me këto përfundime. A, e pirotët, e Macedonasit antik ishin edhe në kohën e Strabonit jo grek barbar pra të huaj ishin pra barbar ishin të huaj për helenët dhe vjetër jo këto të sotit e pirotit, Macedonasit dhe Ilirët kanë një për adhe të përbashkët pra janë pelas pelas që ishë fjallë bukur shqipe pelk, pelgu I lumit, pelas gjin, gjini nuk ka fjallë bot që e të shifran ishë shqipja ka shumë shënime që e pirot ka shumë shënime që e pirotit e Macedonësit përbenin trungën burimor për fiseve Tirene Pelasgjike. Ilirisht e gjuhë Pelasgjike në një kuptim më të gjërë. Ilirët ishin pasardhës të pelasve të lashtë nga pasardhës të shqiptarve të sotën. Rëdhimisht, Ilirishtja është pasardhës e bi e Pelasgjikës dhe pasardhë e Shqipës. Tani, mos të zgjasim më tepër, shpirti është I shenjtë, besa është e gjithësisë, Bëhu në miqë të tërë të madhojmë miqësinë. Pra, nuk jemi as grekër, as bulgarë, jemi thjesht shqipëtarë. Kemi një pesë, kemi një fëtyrë, kemi një mënyrë. Shqipëria, Zoti Shqipëri, nuk e fali për hajdut, as për grekë, as për bulgarë, por e flali për shqiptarë. Selanik e ta të tjetë, pëse gënjeni të këdini, Shqipënia që Shqipëni, Zoti e ka fa Shqipënin për shqiptarë, tani. 2000 vjetë kështënim, Shënpalli ka prediku fjallin e lirë ke popull I lirë, që dhe me thanë I lirë, libru, I lirë, dhe me thanë popull vetë mi konë botë që e papëzon vetë vetë me emnin I lirë. Abrahami kur ka dalë në Bibël, në pëtëshmin e vjetë, 5000 vjetë ka dalë përmëndin që qëtë urë, urë. Por të janë gjera tjera, edhe një gjera të shatë që e këtë me thanë, besoj që shekulli I ri 21 do të cjeli një mirëqenje, do të cjeli një pesë, dhe kjo me majon e mekur do të lullzohet dhe do të vinë shqiptarit e ullheqi Shqipnin se Shqipnisi duhen prista se popli më të mirë, më të mrekullushë, më të menshën e bokë se popli shqiptarë nuk ka. Vëmë Shqipnia!